Ndjes për ndërprerjen jemi me lajmin më të fundit të ndërruar shikues. Ju kemi bërë ditur lajmin se ka shkuar në 4 numri personave të arrestuar për vrasjen e Behar Sofis, por ka detajet e reja nga hetimet e prokurorisë. Për këtë do të lidhemi drejt për drejt me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje, çfarë role kanë patur këta 4 persona të arrestuar? Përshëndetje Nisida. Personat arrestuar janë ekzekutori Behar Sofis, një 23 vjeçar nga fshatrat periferik të Tiranës, i cili është ndaluar ditën e djeshme në Malë të Zi dhe është shoqëruar më njëherë në drejtim të Tiranës për të marrë në pyetje në lidhje me ngjarjen, ndërkohë që personat e tjerë të arrestuar kanë patur rolin e ndërmjetësuesit mes urdhëruesve të krimit të rënd dhe personit që e ka ekzekutuar, si dhe bashkëpunëtorëve të tij. Sipas informacioneve paraprake të marra nga Prokuroria e Tiranës, rezulton se të paktën tre të shoqëruarit e tjerë kanë rekorde kriminale të mëparshme, edhe pse nuk janë emra shumë të njohur, të paktën sa i përket publikut, ndonë se kanë patur dënime dhe dyshime për vepra të tjera penale. Ndërkohë që 23 vjeçari shyti i arrestuar në Malin e Zi, si pas hetuesve, ka prova të forta që ai është ekzekutori i 66 vjeçarit nga Berati Behar Sofia, i cili viktima dyshojt e ishte i përfshirë në një rrjet të fuqishëm të trafikut të heroinës nga Turqia në drejtim të Shqipërisë më pas në vendet e bashkimit evropian. Të gjitha gjasat dhe deklarimet e dhëna deri më tani nga ana e personave të arrestuar bëhet fjalë për një vrasje të kryer për interes, pra kundrejt parave dhe jo një vrasje të kryer për shkak të konflikteve të drejtpërdrejta mes ekzekutorit dhe viktimës. Po, Klodi, çfarë ka deklaruar në prokurori Shyti? Erjet Shyti ka deklaruar se ishin premtuar para një shumë prej 50.000 eurosh me qëllim që të ekzekutonte Behar Sofin. Ai ka dhënë emrat e personave të cilët e kanë kontaktuar, njëri prej të cilëve është aktualisht i ndaluar dhe po merret në pyetje nga hetuesit, të cilët po merren me zbardhjen e ngjarjes. Ai thotë se në fakt nuk i ka marrë këto para, por ishin premtuar në momentin që ai do të ekzekutonte 66 vjeçarin. Më pas ai ka dhënë të gjitha detajet dhe lëvizjet për gjatë ditëve të fundit që e ka ruajtur Behar Sofin deri në momentin që e ka ekzekutuar dhe më pas është larguar me një biçikletë në drejtim të liçenit artificial. Nisur nga këto deklarime të tij, të cilat përputhen sipas prokurorëve katërcifrisht me të dhëna të tjera, siç janë pamjet e kamerave të sigurisë, por edhe një profil ADN-je i gjetur në rrobat dhe zbuluar në rrobat që mbante të veshura 23 vjeçari, është bërë i mundur identifikimi, pra konfirmuar zyrtarisht që ai është ekzekutori i dyshuar. Nga ana tjetër janë shoqëruar dhe po merren në pyetje edhe persona të cilët kanë ndërmjetësuar mes urdhëruesve të krimit, por edhe ekzekutorit. Duhet theksuar se deri më tani janë arrestuar ata persona të cilët konsiderohen të dorës së dytë, sepse ende prokuroria nuk ka mundur të shkojë tek emrat e urdhëruesve, dhe për këtë arsye është duke synuar që ekzekutorin, por sidomos ndërmjetësuesit mes tij dhe urdhëruesve, të bëhen bashkëpunëtorë të drejtësisë, sepse vetëm ata do të garantonin suksesin e plotë të hetimit të kësaj ngjarje, sepse deri më tani kanë shkuar vetëm tek ekzekutori, por jo tek urdhëruesit e krimit. Dhe për sa kohë që nuk janë arrestuar apo identifikuar urdhëruesit, bëhet fjalë për një ngjarje të zbardhur pjesërisht. Për këtë arsye, prokurorët janë duke i ofruar status të gjithë personave me qëllim që ato të japin të dhëna të vlefshme për hetimin. Por ajo çfarë është e konfirmuar deri më tani është se Erjet Shyti, i cili ka edhe një vëlla binjak, ka deklaruar dhe ka pranuar vrasjen e Behar Sofis, dhe për këtë arsye prokurorët kanë tashmë në duar prova të pakundështueshme sa i përket ekzekutimit, ndërkohë që sa i përket të urdhëruesve mbetet ende e paqartë dhe është duke u punuar fort nga grupi hetimit për të arritur deri tek emrat, sepse presupozohet që bëhet fjalë për grupime të fuqishme kriminale që kanë urdhëruar vrasjen me pagesë të Behar Sofis. Po, dhe për ta përmbyllur bashk, Klodi, nga hetimet e deri tanishme, cili është motivi që mendon prokuroria për këtë ngjarje? Tërsisht i paqartë, Behar Sofia rezulton një person me shumë dritfije në botën e krimit, një personazh i përfshirë në nivelet më të larta të trafikut të heroinës nga Turqia në drejtim të Shqipërisë. Megjithatë, prokurorët ende nuk e kanë të qartë nëse vrasja e tij është urdhëruar për shkak të prishjes së pazareve të drogës apo konflikteve të hapura në trafikun e drogës për Behar Sofin, apo ai kishte probleme të tjera siç kanë të bëjnë me një borxh të madh që kishte kundrejt një sipërmarrësi në kryeqytet. Dhe
sa ko nuk është e qartë pista për të cilën është ekzekutuar Behar Sofia, kjo është edhe arsyeja që prokurorët dhe hetuesit e çështjes janë duke insistuar që të kenë një të penduar në këtë ngjarje me qëllim që të identifikojnë urdhëruesit e krimit. Duhet theksuar që Behar Sofia u ekzekutua në orë të parë, pra para dite, në mëngjes, në ditën për diell, në një zonë shumë të populluar të Tiranës, pikërisht pranë piramides, në momentin që ai kishte dalë pasi kishte kaluar Covidin, me qëllim që të blinte ilaçe në farmaci. Dhe vrasësi, ekzekutori i cili tashmë e ka pranuar krimin e rënd, e ka pritur ditë me radhë me qëllim më pas që ta ekzekutonte. Ai arriti ta qëllonte me dy plumba për vdekje Behar Sofin dhe u largua me një biciklet dhe pikërisht këto lëvizje dhe itinerari i tij kanë ndihmuar fillimisht prokurorin që të ngrinte dyshime për personin në fjali cili banon gjithashtu në zonën pran vëndit ku ka ndodhur ngjarja dhe për këta arsye më pasë shkuar edhe në dalimin e ti. Me gjitha të, nëse ndo njëri nga ndërmjetësuesit, i cili njëri për cilve në fakt është nga zona e Fushkryz, do të pranoj të rëfehet për prokurorët, atëherë mund të ketë edhe të tjera arrestime, por duhet theksuar se që nga momenti që është bërë i mundur identifikimi i 23 vjeçarit shyti, prokuroria ka mbajtur nën përgjim dhe vëzhgim të gjithë personat e dyshuar, lidhjet e tij familjare, por edhe personat të tjerë me cilët ajo shoqëruar për gjatë ditëve të fundit, me qëllim për të identifikuar urdhëruesit e këtij krimi të rënd, që të gjitha gjasat dhe të dhënat paraprake flasin për një ekzekutim që ka të bëjë me çështjet e trafikut të drogës. Megjithatë, prokuroria ende nuk e ka të ndarë dhe të qartë këtë çështje dhe do duhet të ketë një provë më të fortë që përfundimisht i drejtohet gjykatës për caktimin e masës së sigurisë për personat e arrestuar, por gjithashtu të marrë edhe detajet e tjera sa i përket këtij krimi që tronditi Tiranën. Klodi, faleminderit për raportimin dhe informacionet që përcolle.